si mund ta kalosh ditën me 1 euro këtu në Zvicër, unë nuk e di. Do e shohim bashk. Përshëndetje, ose më saktë mirëmëngjesi. Sa po ka nisur dita, është një ditë shumë e bukur, por për mua do jetë dhe aq, sepse do të jetë një sfidë ku do të kaloj ditën me 1 euro. Dhe dije që është një nga ditët më të vështira të jetës time. Kështu që shpresoj t'ja dal. Dhe nëse nuk do ta bëj dot këtë sfidë, do ha vetëm mëngjesin dhe do ta lë me kaq. Unë sërish do ta postoj videon për ju, por shpresojmë që t'ja dalim, kështu që po ju marr me vete. Unë sapo kam dal nga shtëpia dhe dua t'ju tregoj pak lekët. Kam këtu 1.40 franc, pra të gjitha këto bëjnë 1 euro. Shpresoj që t'ja dal. Gjithashtu dua t'ju them që te supermarketi që po shkoj tani quhet Aldi. Është një nga supermarketet më të lirë këtu në Zvicër, gjithashtu dhe Lidl. Ju në videon me 100 euro challenge keni parë të gjitha ato çmimet që ishin ekstrem, shumë të larta. Por mos u tremni sepse këtu në Zvicër ka për të gjitha shtresat e shoqërisë, produkte, ushqime, supermarkete. Kështu që këtu ku do shkon tani do ta shikoni dhe ju se sa të lira që janë çmimet. Dhe gjithashtu dua t'ju tregoj outfit of the day. Jam veshur me një bluzë të gjatë dhe me threqe dhe me kambale. Dhe këto kohë do më shikoni më shpesh të veshur kështu sepse më pëlqen shumë ky stil, jam shumë te ky stili sportiv. Nuk është që më pëlqen shumë ato stilet klasike ose ato stilet mbase për moshën time, sepse tani mbase ka ardhur koha që unë të bëhem pak më serioze. Por akoma se ndjej veten gati, kështu që po vazhdoj të rri në stilin tim vetvetja. Dhe shkojmë tani te Aldi, t'ju tregoj dhe ju se çfarë do blej. Tani se gjëma këta, ko do e marrë do me thënë, se nuk dhe se më duhet për ta mbushur. Nuk e di qa do fut këtu, në base edhe s'mu ta kësha marrë fare, gjithë si po e marrë. Dhe shikoj vetëm produkte me ofertë dhe nuk e nisëm fare në barë, sepse shikoni një fik është gjusëm euro, 50 cent pra. Vetëm një fik do ha edhe do vdesë. Më kujtua jo shpreja kur ishim të vegjel, hangry fiq edhe vdiqë. Do marrë bananin më të vogël të mundshme. Ja, do t'a ndaj një nga këto. Jam duke kërkuar produkte me gjysmë çmimi me 50%, me 70%, por nuk po shoh. Gjithsesi po vazhdoj. Nuk kam shpresa të marr asnjë croissant për 1 euro. Bukës vet fjalë. Këto që janë gjysmë euro janë mbaruar. Nuk e di. Jam shumë e mërzitur s'po që asë që, oh, më duke se qeta ditë qka. Ja këto bukët këtu. Me këto në base mund të shohë, mund të marrë. Kontrolova dhe kontrolova dhe më të lira se këto nuk gjeta, kështu që po marrë një se po marrë qojnë dhe këto. Në të gjitha sfidat e mëparshme, nuk kam bërë asnjë me spageti, kështu që jam tek salca, tek spageti, të shikoj çfarë mund të gjenoj që të lirë. Okej, një salcë që është 40 cent e gjeta, por nëse zgjem makaronat nuk e marr se me çfarë ta daj apo ta ha si shesh me bukë. Supozimi për salcën, më duke se do bjerë poshtë, nuk do e marrë salcën, sepse si që më ta shikoni, të gjitha spagetit, makaronat, pasat janë bi 1 euro. Jam duke kontrolluar, vetëm këto tortellinit janë 1 euro, por i bje mos ble më asë tjetër pastaj. Nuk e di të shoh. Erdha për më lirë, okej, lirë janë, por në krahasim me supermarketet tjera, por për 1 euro challenge gjithë ditën, nuk jam asë këtu në vendin e duhur, dhe nuk e di tani çfarë do gjej, por nuk pas ka as produkte me ulje. Nuk po gjej asgjë. Që... Ky jogurti këtu me çokoladë është 35. Okej, po e marr tek këta. Po mendoj të marr vetëm një domate, ta vetëm bukë me domate dhe me krip. Nuk e di, po mendoj, por si u kam asju këtu në live që të më shkruani çfarë mund të marr, por jam duke kontrolluar dhe me vërtet që nuk kam me këto çmime. Për të pirë po shikoj, po as i bëhet fjalë. Unë s'po gjenje për të ngranë, ngella pa ngranë, pale për të pirë, sot për të pirë, harojeni. Ju betohem që mund të kem bërë mbi 10 gjiro, ju betohem. Ta njësë më ngejë që tjetër vetë se të shikojnë do një supë, o po, sa e lumë jam tani, gjitha një supë, 70 cent. Po nuk e di me qëfar do të azjetë, me domate ose këtë me kërpuza, nuk e di.
marr supën e domates ose këtë, nuk e di, do ta mendoj. Por nëse marr supë, më duket se duhet të le ndonjë gjë nga këto që ka marr, mbase bukën nuk e di, të shoh. Nuk më dalin lekët dhe duhet që ta le këtë bukën që mora, kështu që po e le. Dhe shikoni sa pas buka ngelur këtu. Ju thash që arrojnë shpejt. Çfarë të marr, çfarë të le? U stresova shumë, shpresoj mos u kem stresuar dhe ju. E shikoj që sot do kaloj një ditë jo aq të mirë, stomaku im do bëj krev. Qësesi duhet ju them që bukën e lash, ne vetëm që kësha shpresë që do më bante të ngopur. Kështu që kur të shkoj në shtëpi, do t'ju tregoj çfarë kam bler. Gjithsesi mëngjesin mendoj të ha jashtë, sapo të dal të ha, se u stresova. Sapo kam dal nga marketi dhe arrita që ta mbyllja pazarin e ditës me 1 euro, pra 1 frangë 20. Mund të shpenzoja edhe 1 frangë 40, por që të jemi brenda rregullave tamam, shpenzova 1.20, pra fiks 1 euro. Kështu që unë kisha marrë 1.20 për siguri, se mos do ngelesha fare, por ja dola me blerjen, po se sa doja dal me stomakun, a do ngopem, as do ngopem, nuk e di. Gjithsesi, nëse ka komente që nëse i bëj vërtet sfidat, po i bëj vërtet, mundohem që t'i ristrikte nga mëngjezi deri në darkë, më pëlqen që t'i bëj këto sfida, nuk janë të rezikshme, nuk do vdes, për kundrazi mundohem që të ushqem dhe shëndetshëm, por gjithsesi, të shohim se çfarë do ta tani për mëngjes. Më pëlqen shumë kjo rruga këtu, është vetëm për këmbësor dhe për bicikleta. Edhe është natyra shumë e bukur. Dhe unë diku këtu tani do ha mëngjes. Mëngjesi i kësaj dite të varfër do të nis këtu në Zvicër në këtë pyllin e bukur dhe pse vetëm 1 euro për gjithë ditën, të paktën do më kënaqet syri dhe do ngopem me ajër të pastër. Ja dhe mëngjesi im. Atëherë, kjo banane kushtoi 10 cent, në faturë është 0.20, sepse këtu llogariten në franga, pra ne jemi në Zvicër dhe nuk llogariten në euro, por unë po ja u ktheju në euro që bëjnë 10 cent. Është një zgjedhje e mirë, një mëngjes i shëndetshëm, i shijshëm dhe pse jo, na bën vetë të ngopur deri në drekë, besoj. Gjithsesi s'kam asgjë për të pirë këtu, kështu që po ha këtë bananën dhe na ka ngelur dhe 90 cent dhe të shikojmë se çfarë do ha për drekë dhe për darkë. Tani po ha bananën. Në supermarketet e Tiranë nuk kisha shans që të haja një banane 10 cent. Janë 40 cent, 50 cent, pra gjysmë euro. Kështu që nuk doja dilja dot në supermarketet e tjera pra që të bëja këtë challenge. Tek Aldi arrita t'ja dal mendoj, por gjithsesi deri në fund të ditës nuk e di, mund të ngel edhe video në gjysmë, sepse do ta zbuloni më vonë nëse kam arritur të blej çfarë duhet për drekë apo për darkë, apo kam ngelur deri te dreka dhe darkën do t'ju them natën e mirë. Nuk e di. Presim deri atëherë. Këtu e përfundova dhe mëngjesin për ditën e sotme. Sfida deri tani u krye me sukses. Është një ditë shumë e bukur. Unë e shijova shumë këtë shëtitjen këtu, këtë natyrën, ajrin e pastër dhe s'mngele gjë tjetër veç se t'ju them prisni këtu dhe shihemi në drekë. Dhe plerat i dhe në vendin e duhur. Jo, po do duash mos i hidh, po do marrësh një 100 franga gjob. Që të regoj diçka, me qënë se pashtani jam afër lagjes dhe këtu është një qese me plera. Këtu në Zvicër plerat i den me orar dhe me dit, pra në ditë të caktuara dhe ky personi që e ka ndër tani ka bërë shumë gabim dhe unë nëse ka mundësi dhe do ta reklamoj, sepse kur bëjmë ne ndonjë gabim këta na reklamojnë direkt. E ka ndër që tani, ndërko që nuk lejohet, kështu që nuk e dikush është nga komshint. Po më vjen inat që ka bërë këtë gest, sepse unë një ratë kur incora, u detyrova i mora me vete se nuk ishte dita atë ditë e kisha ngatruar. Nejse e dua shumë Zvicrën, është shumë e bukur, ka natyrë të bukur e bla bla bla. Por plerat me orar dhe larja me orar janë dy gjëra që urrej shumë. Tani po çlodhem pak dhe të shkoj që të përgatis drekën, do ju tregoj dhe ju sa kushtoi dreka. Që të regoj pak si ka dalë djeli këtu në shpinë time, unë nuk e kuptoj fare që bie djeli vetëm këtu. Është shumë e çuditshme. Ja ku është dhe momenti i përgatitjes të drekës, që është kjo supa këtu, është supë me tërshër dhe me perime dhe më kushtoj vetëm 70 cent. Jo, 60 apo 70? 70. 70 cent supa dhe 10 cent banania, deri tani 80 cent. Pra, mëngjesit e dreka 80 cent dhe na ngelen 20 cent për darkën dhe do ta shikojmë se çfarë kam përzier për darkën, por tani të qëndrojmë këtu tek supa.
Supën e kam marrë me tërshër dhe me perime. Përgatitja është shumë e thjeshtë, në 1 litër ujë të ftohtë, unë do ta përzij këtë përbërjen me një lugë dhe më pas do ta lë në zjarr për 5 minuta që të zjejë. Kjo pra është dhe dreka, unë do t'ju marr me vete kur ta përgatis, edhe më pas do ta konsumoj këtu. Është një supë e shëndetshme, mund të shikojmë edhe tërshërën këtu. Ju e dini që unë tërshërën e konsumoj çdo mëngjes. Pasi është e shëndetshme dhe na ndihmon që të mos shtojmë në peshë. Supa është gati. Duket shumë e mirë dhe dua t'ju them që do ta mbush plot këtë pjatën, që të ngopë mirë, sepse darka mund të jetë akoma dhe më e varfër se kjo supa, ose mund të jetë boshfares, mund të ketë asgjë për darkë. Gjithsesi është surprizë, po ja u le deri në darkë që ta shikoni se çfarë do ketë. Ndërkohë dua t'ju them që kjo supa është edhe me preshë, edhe me karrota. Dhe vjen një herë shumë të mirë. Supa është gati, e kam lënë të ftohet pak dhe tani do ta provoj sepse nuk e kam provuar asnjëherë këtë supë. Zakonisht i bëj vetë, nuk është që i blej kështu të gatshme, po vetëm kur kam sfida që s'kam nga hambaj, mundohem që t'i marrë. Është shumë shumë e shijshme. Gjithashtu, për të pirë kam marr ujë, sepse nuk kisha lekë që të blija asnjë lloj pije tjetër, uji është prej çeshme, kështu që më bëf të mirë. Dua t'ju them dhe një kuriozitet për ujin, që këtu në Zvicër është falas, pra uji i çeshmës, uji i pishëm është falas, pra nuk e paguajmë. Dhe do mundojmë që ta ha të gjithë pjatën, edhe pse supa nuk të mban. Unë me zi po presi të kalë kjo dita e sotme, të vit dita e nesëme dhe të ha çfarë të dua. Shihemi në darkë. Përpara se t'ju tregoj se çfarë doa për darkë, shikoni pak ironinë e fatit. Për darkë mund të kisha petanik, por nuk lejohet që ta ha, kështu që më vjen shumë keq. Nuk mund ta ha dot unë, lum Alfo që do ta haj, e ka bërë mami Alfo, si lum shënduar duket super. Mirë po, jam pa fat, edhe është i ngrohtë dhe vdiqja, më hahet shumë. Por jam në sfidë dhe shohim se çfarë do ha. Tani jam te ky këndi i shtëpis, jam duke parë dhe televizor, sepse nuk do ha dark, bësha ka. Do ha dark me 20 cent. Dhe është ky jogurt i këtu me çokoladë të cilin nuk e kam provuar kur, dhe erdhi dita që ta provoj. Ndërkohë që mendja ime thot petanik, petanik, petanik. Se di. Se kam provuar ndonjëherë, se di si do jetë. Çka? Bjedhësi e idhër, kjo mos është e skatuar. Jo, ka të nëntor. Nuk e kësha provuar kur, nëse ju e keni provuar me një koment, por mua nuk më pëlqen fare. Më besoni që jam shumë e uritur, pasi ajo supa më shumë më dha uri, se sa ma hoqë urin. Dhe si përfundim dhe ky kosi që s'po më pëlqen fare. Si do bëj unë sot. Deri sa të kalen këto orët, të vi dita tjetër dhe të ha shumë. Nuk mundem, ëngra 3-4 lugë dhe nuk mundem, nuk e ha dot. Sinqerisht nuk është fare, fare e mirë. Besoj dhe disa orë do rezistoj, por me të vërtet që po më hahet shumë, shumë bukë. E di çfarë, a ma falni ta të petani kun tani? Jo, kur nuk kam dështuar në sfida dhe nuk do dështoja sot, kështu që nuk po e ha tani.
po bëj rezistencë. Dhe dua t'ju them që këtë video unë e bëra sepse videoja e kaluar kaloi 3000 like, 3k like pra, dhe ju falenderoj pa fund. Nëse ju ka pëlqyer kjo video dhe vlerësoni këtë sfit kaq të vështirë, këtë ditë kaq të varfër timen, bëni një like që ta kuptoj që ju i pëlqeni këtë lloj video dhe unë do vi me sfida edhe më të bukura, edhe më të vështira. Një puthje dhe një falenderim të veçantë për të gjithë ju që më komentoni në çdo video timen, tashmë jeni bërë pjesë e familjes time. Dhe tani, kemi kaluar në ditën tjetër, kështu që me prap do provoj këtë super petanik që më duket shumë i mirë. Po e ha dhe bashkë të shihemi në video në radhës, ju puthë.